Bashkimi Evropian do të marrë masa ndëshkuese ndaj Kosovës dhe Serbisë nëse nuk shtensionohet situata në veri. Në Bruxelles thanë se duan zgjedhje të reja, por nuk treguan se sa mund të presin që kjo të ndodhë. Nëse nuk arrihet ndonjë marrëveshje për këtë çështje, kryediplomati evropian Josep Borrell thotë se shtetet anëtare janë të gatshme të marrin masa të cilat tashmë kanë nisur të shqyrtohen. Ngjarjet e këtyre ditëve duket se do të përcaktojnë se çfarë do të vendosë BE-ja. Nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti pritet lëvizja e radhës për shtensionimin, por ai vazhdon të mos i zbatojë kërkesat e ndërkombëtarëve dhe është kundër përgjigjur me një plan të vetin të cilin tuaj të kanë hedhur poshtë. Përvojësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Josep Borrell ka deklaruar se vendet anëtare të BE-s kanë nënvizuar shqetësimet për tensionet e vazhdueshme në veri të Kosovës dhe se ata duan zgjedhje të reja atje. Shtetet anëtare mbeten të gatshme të marrin masa ndëshkuese nëse nuk shihet përparim, theksoi top diplomati evropian. Mirë, për të kuptuar më shumë detaje, ne sot kemi në lidhje Skype nga Kosova zotin Përparim Leka, politolog dhe gazetar. Zoti Leka, ju përshëndes. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Uroj festën për të gjithë besimtarët musliman. Ju falenderojmë edhe ne gjithashtu. Mirë, Zoti Leka, do ta nisim bisedën me insertin që ndoqëm së bashku. A lexoni ju një këmbngulje apo kokforcim nga ana e kryeministrit Kurti për sa i përket zbatimit të planit me 3 pika? Po, kryeministri Kurti ka tashmë është barikaduar në pozicionin e tij dhe duke që nuk do të lëshoj pe, ndërkohë vlen të përmendet nga mbledhja e gjeshme e Parlamentit Evropian që kishte kritika të mëdha për zotrin Lajçak, për mënyrën si ai po ndërmjetëson dialogun, si dhe për zotrin Borrell. Por ndoshta hera e dytë që zotri Borrell po bën shkarje në për daljet e tij publike në rrjetin social Twitter, ku dy erodhas i njerë ishte një rast një deçan ku në një vrasje ndërmjet shqiptarëve ai kishte quajtur si vrasje ndëretnike, ndërsa edhe tani me rastin e fundit me ndërhyrje të forcave speciale ku zun mjetet të ndryshme luftarake në një makinë, ai përsëri reagoi dhe i dënoi edhe arrestimet që i kishte bërë policia e Kosovës. Kritikat ishin të ashtra nga deputetët e Parlamentit Evropian, por gjithsesi sankcionet e para për Kosovën po pritet të hyjnë në funksion gjatë kësaj jave.